Mira Dursak, por edhe qytetarë të tjerë të ardhur nga çdo skaj i vendit, kanë vendosur të kalojnë në Durrës festën e ditës së verës. Edhe dielli dhe moti i ngrohtë kanë qenë aleatët e kësaj feste të lashtë me origjinë pagane, feste cila ka nisur të rrëzojë në periudhën pluraliste të Shqipërisë. Në Durrës u organizua edhe një paradë e madhe karnevalesh, ku shumë fëmijë kishin vendosur maskat e heronjve të tyre të preferuar. Çfarë përfaqëson dita e verës për ju? Dita e verës përfaqëson maskat, fëmijët, gjithçka përfaqëson. Çfarë përfaqëson? Çfarë përfaqëson për ty, Elini, dita e verës? Po ja vëllon të që vjen vera, ja çaj. Vjen, është dita e parë që vjen vera. Ti çfarë maske ke vënë për shkakun sot që përfaqëson këtë ditë e karnavaleve? Mos ma jep. Ok, çfarë maske që kjo tuaj? Ajo është princesha e akullit. E akullit është. E ti ke si qa... Qfar maske ke? Una ka... E gurit. Të re e maske, në ndosë e maske? Pa vetë e maske, përso a vetë e maske. Qfar maske? Maska e princesës të borës. E borës apo e akullit? E akullit. E të borës e... Po balukume, keni blerë? Keni blerë. Janë shumë mira, parë si se nuk jajmë, por si ditë tradicionale, keni blerë. Që vjen pramvera që li lullet, balukumet, këto janë tradite Elbasanëve, pavarësisht edhe ne i përdorim. Edhe pse nuk i hajmë, po në shtrujza tona janë. Po për juve, që farë përfaqëson dita verës? Edhe për mu, dita verës përfaqëson ditën që qelin lule, dita është e bukur, ko është me bukur. Po djali, e ka vënë maskën djali? Po, e ka më të. Është maska e Spider-Manit? Spider-Manit. Për qenë Spider-Manit? Po. Është heroj filmave të tu të preferuar? Po. Do të mbash edhe pas ditës verës këtë maska, po? Po. Çfarë maska është kjo? Vapor. Vapor? Pëlqen dhelpra si kafsh? Po. Po ti çfarë maske? Po jotja? Me luan. Po shprej di kafsh jo apo jo? Po. Hirushes. Hirushes? Po. E kujt ishte zgjedhja? E prindërve, e gjyshes? E imja. Çfarë përfaqëson dita e verës për ju? Dita e verës gjithçka? Mbarsi. Dhe është një ditë e gëzueshme për gjithë popullin, sidomos për popullin e Durrësit që është popull me kulturë. Mos është traditë vetëm e Elbasanit apo edhe Durrësi ka përvetësuar mirë festën? Jo, jo, edhe Durrësi, domethënë e ka pasur me kohë këtë tradicion kohë të para, domethënë. Jo vetëm tash. Nip juaj ka vënë maskë? Maskën jo, nuk është se. Cili është heroi i preferuar? Zorro? Ci? Kavalverore. Cirke erot preferuar të nëmë? Zorro, Spider-Manin... Tomi me Gjerri. Gëzuar ditën e verë. Gjatë gjithë ditës, jo vetëm shëtitoria bregdetare Taulantia, por edhe gjithë qyteti, përfshirë edhe zonën e plashit tradicional, kanë përjetuar një atmosferë festive, e cile ka zgjatur deri në orët e pas ditës. Vëmendjet e veçantë i kushtoi këtij aktiviteti edhe qendra kulturore e fëmijëve, e cila kishte ndërthurur bukur aktivitetet sportive me ato artistike.